Fermierët janë më të interesuar për të shpallur fitues në skemën e subvencionimit të naftës për makinerit bujësore. Pjesa më e madhe e tyre kanë aplikuar pikërisht për këtë skem, pasi si pas fermierve, është më e domosdoshmja për punimet bujësore. Në ditën e fundit të aplikimeve për të përfituar nga skemat e subvencioneve, numri qytetarve që u paraqitën pranë agropikave ishte i ulët. Sot gjeta ditën dhe erat për të aplikuar për tokë. E ke shtyr parësisht në qytet? Po, vetëm për atë, dhe asgjë tjetër. Unë do e aplikoj si vjetë, për herë të parë. Nuk kam aplikuar. Për naftën, jo për fermierët këtu. Për... Vitet e tjera ke për marrë subvencion? Ku ke marrë? Për çfarë? Për naftën, për gjëra. Për tokat i kemi mbjellur. Gjatë kësaj periudhe, për qarqet fier gjirokastër e Vlorë kanë aplikuar mbi 38.000 fermierë, ndërkohë që interes të lartë ka patur edhe në qarkun e Korçës. Ka pasur një interes të lartë nga fermierët për këto skema, dhe kryesisht skema e naftës është skema kryesore për të cilën vetëm në qarkun e Korçës kemi rreth 10.220 fermierë që kanë aplikuar deri tani. Njëkohësisht një interes të lartë ka pasur edhe tre skema të tjera kryesore, siç është Deledhi, ka pasur skema e Gjedhit edhe skema e Bletaris. Sipas të dhënave nga Ministria e Bujqësisë, për subvencione ka patur rreth 70.000 aplikime. Procesi nisi më 27 mars, ndërsa për herë të parë fituesi do ta marrë subvencionimin në llogaritë e tyre bankare.